Në Shqipëri, dy antarë të parlamentit dhe një kryetar bashkie priten të humbasin mandatin e tyre në kuadër të ashtu quajturit ligji për dekriminalizimin. Prokuroria e përgjithshme njoftoi se ka konstatuar se deputeti Partisë Demokratike Dashamir Tahiri, ai Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim Shkëlqim Selami dhe kryetari bashkisë Kavajës Elvis Roshi, përfaqësues i Partisë Socialiste, janë në kushtet e ndalimit të ushtrimit të funksioneve që kryejnë. Vendimi përfundimtar për heqjen e mandateve të tyre pritet tani të merret nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, njofton korrespondenti Arman Mero. Prokuroria e përgjithshme tha sot se në përfundim të hetimeve të thelluara nga sektori posaçëm i ngritur për verifikimin e figurave publike në kuadër të ashtu quajturit ligj për dekriminalizimin, dy deputetët Dashamir Tahiri dhe Shkëlqim Selami, si dhe kryebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi, kanë fshehur të dhëna mbi të kaluarën e tyre. Për deputetin e Partisë Demokratike, Dashamir Tahiri, më parë pjesë e grupit të PDI-us, rezulton se... Në vitin 1995, është raportuar nga policia në Foqe, për krime lidhur me falsifikimin e parave. Në vitin 2009, është dënuar nga gjykata në Ravena, për të vuajtur 9 muaj burgim për përdorim të një leje drejtimi shqiptare të falsifikuar. Subjekti është kontroluar disa herë nga policia. Për deputetin tjetër të LSI, Shkëlqim Selami, prokuroria njoftoi se ndaj tij ka patur një mas sigurimi arrest me burg, nxjerrë ndaj tij nga ana e gjykatës së Brindizit, si i dyshuar për pjesëmarrje në organizatë kriminale që merrej me trafikim të qenieve njerëzore. Masa ndaj tij është dhënë në vitin 1994 dhe është ekzekutuar në vitin 2006. Në kuadër të kësaj mase ai ka qëndruar një javë në paraburgim në Brindizi dhe më pas është lënë i lirë në vejim të hetimit. Një listë më gjatë të dhënash të fshehura është zbuluar për kryebashkiakun Roshi, përveç dënimit për përdhunim në grup në Itali në 1995 apo dhe përdorimit të emrave të ndryshëm, fakte të bëra publike që më parë, prokuroria ofroi dhe të dhëna të tjera. Në prill të vitit 1993, ka hyrë në mënyrë të paligjshme në shtetin zviceran dhe ka kërkuar azil. Në 14 maj 1993, është ndaluar nga policia e Zyrihut për një rast droge dhe është dëbuar 4 muaj më vonë. Në korrik të vitit 1997, ka hyrë përsëri në mënyrë të paligjshme dhe ka kërkuar azil. Në gusht të vitit 1997, është dëbuar sërish. Në vitin 2015, DEA ka informuar autoritetet zviceriane se po hetoni një shtetas të quajtur Enver Roshi për trafik droge dhe pastrim parash. Kryebashkiaku i Kavajës ishte vënë prej kohësh në shënjestër të akuzave për të kaluarën e tij. Në maj ai dha dorëheqjen pasi u bë publik vendimi i dënimit të tij për përdhunim në grup. Kryeministri Edi Rama e kishte mbështetur publikisht atë ndaj lumit të akuzave, por pas dorëheqjes kreu i qeverisë reagoi duke deklaruar se gjithkusht që ka një dënim gjykate me heqje lirie nuk e ka dot mbështetjen e Partisë Socialiste për të kandiduar për çfarëdo qoftë apo qëndruar në një detyrë publike që ka. Megjithatë, zoti Rama nuk shkoi më tej se kaq dhe nuk firmosi shkarkimin e Roshit, i cili më pas u tërhoq nga ideja e largimit vullnetar nga detyra, ndonse në qershor do të arrestohej. Në muajin tetor me vendim gjykate, atij hoq arresti shtëpiak, ndërkohë që hetimi ndaj tij vazhdon. Për Zërin Amerikës, Armand Mero.